Mirë se erdhët në episodin e tretë, ose për ndryshe dita e tretë. Punimi po vazhdon. Sot ja kom nis me kitirat pak, edhe do krilla u dasht mi hek krejt parat, se shumë ndrysh. E shemi material, në komplet. Dhe i vaste. Tani e lyj me zink, me spray. Edhe mas e ne e kitiratin, edhe këtë tjetër njajt. Do me thonë, kur bëhet puna, mu bo qysh duhet, e jo veç shkel e shkoj mas një muj me dalë apet në rishke. Kështu që, po ka punë bëll, po dita e mirë. I grahim ka dal dale, se krejt dhe vaster, që aty pak duhet mi e bo me diçka ma tim, se s'po muj me mrri me lajferit. Edhe qështu, ka dal dale. Këtë do me thonë o kiti dora e parë, që si mikrofaza, që është si mrezh. Edhe këtu. Pelojmë më tjerë mirë, tani me grry. Edhe masanej me këtë holl, po nashta edhe një dorë duhet m'ja ep se shumë të grithne. Këtu do të me shmontu krejt me hek. Edhe këtu ka pas grop, po e kem bu. Do me thonë këtu duhet me grry edhe i herë mirë. Edhe ka dal dale.